Është e vështirë të gjesh në të gjithë historinë e kombeve, jo thjesht europiane, por edhe më gjerë, një gjuhë tjetër që të jetë mallkuar. E pra Shqipja në fillimin e shekullit të 20 u mallkua, jo një, por disa herë. Mallkuar qofshin të gjithë ata që kërkojnë gjuhën shqipe. Disa histori u padyshim i njëni, por ka edhe shumë të tjera të cilat kanë mbetur plotësisht në hije. Në një kohë të shkurtër, Perandoria Osmane dhe Patrikana e Stambollit në bashkëpunim të ngushtë mes tyre zhdukën një numër shumë të madh mësuesish. Ata u akuzuan se shpërndanin një gjuhë që nuk ekzistonte, një gjuhë heretike, e cila madje edhe u mallkua. Mallkim! Asnjë mallkim nuk është atë që punon për mëmëdhen. Mallkim! Më të shëndëruarin në më të lartin qëllim kemi Shqiparin. Ge, getosk, malsi e alia, janë një kom, mu das duron. Funde maj një ashtë Shqipnia, e një gjut gjith në bashkon. Mallkim! Në shekullin e 16, Osmanët nisën të aplikonin mbi vendet e pushtuara, sistemin e mileteve. Kjo reform zgjati deri në shekullin e 20 dhe ndau popullsinë brenda perandorisë mbi baza fetare. Për arbërorët, ky ishte padyshim një sistem shkatrimtar. Mbasi u vendosën në Ballkan, Osmanët ndoqën një politik të veçantë në popullsinë e kësaj treve, e ndanë jo sipas përkatësive etnike, popullsin, por në dy, myslimanët, që quheshin turq, dhe pra në milete, dhe mileti tjetër që ishte popullsia e krishterë, rum milet, përgjithsisht këtu hynin ortodokset, por në pjesët skajore veri perëndimore, është fjala dhe për katolikët, cilët në përgjithsi konsideroheshin latin. Pavarësisht pushtimit osman, shkollat arbërore gjatë mesjetës funksiononin shehtas pranë objekteve të kultit në veri të vendit, në Mirdit, Shkodër, Kurbin, Stubull në Kosovë, apo në zonën e Bregut në Dhërmi. Ndër të parët që nisi të artikulonte mungesën masive të tyre, ishte kleriku dhe shkrimtari nga fshati Guri Bardhi Matit, Pjetër Budi. Pjetër Budi në vitin 1622, në moshën 56 vjeçare, si shkruhet në fjalorin enciklopedik shqiptar, u mbyt në rrethana të paqarta në lumin Drin. Sigurisht, si shtreguan faktet e shumta të mëpasshme, ky nuk ishte një aksident. Pjetër Budi u vra për shkak të veprimtarisë së tij të ngjeshur për ruajtjen e gjuhës shqipe. E ai do të ishte vetëm i pari. John Buzuku, Budi, Bogdani e Frank Bardhi, por edhe shumë të tjerë, dëshmuan rezistencën brenda një realiteti që sa vinte ashpërsohej me gjuhën arbërore. E kjo u verifikua shumë shpejt kur në krye të perandorisë osmane u vendos Abdyl Hamiti i parë. Është diçka politike e cila pavarësisht se në vitin 1779 ka dalë me një akt, me një vendim nga sultani i asaj kohe, Sultan Abdyl Hamiti i parë, që trajtoj pjesa e pengesës të shkrimit dhe të përapjes të gjuhës shqipe. Njëkohësisht e rëndësishme në këtë pjesë ishte që sa më shumë njerëzit të mund të ishin të larguar nga identiteti i tyre kombëtar, aq më lehtësisht do të ishin pjesë e pushtuesve. Por Patrikana në rastin e Athinës ishte në sinkron për çdo gjë. Patrikana e Stambollit, e cila për botën e krishterë ishte dora e djathtë e sultanit në zonën e Ballkanit, për të krishterët e Ballkanit. Në vitin 1779, Sultan Abdyl Hamiti i parë nxjerr një dekret të posaçëm kundër gjuhës shqipe. Por nuk mbaron këtu.
sepse interesant është një tjetër detaj. Teksa Shqipja dënohet me shfarosje, gjuha dhe kultura greke merren në mbrojtje. Në fakt, ky është vetëm një zyrtarizim i marrëdhënies së ngushtë që do të krijohej me Sportës së Lartë dhe Patrikanës së Stambollit. I pari që u dënua me vdekje është Theodor Haxhi Filipi, i njohur gjerësisht si Dhaskal Todri. Dhaskal Todri është një ndër, mund të themi, personazhet e rëndësishme të asaj kohe, i cili jo pa qëllim ktheu ushtrimin nga Shqipja. Dhe duhet pranuar që Dhaskal Todri në atë kohë zyrtarisht po shkelte ligjin, pra të ligjin që ishte miratuar nga sultani vitin 1779. Theodor Haxhi Filipi lindi në lagjen Kala në qytetin e Elbasanit në vitin 1730. Në moshë të njom, babai e dërgoj të shkollohej në Voskopoj, asë kohë një nga kryeqendrat e arsimit dhe kulturës. U njoh gjerësisht si Dhaskal Todri, për shkak të punës së tij si mësues. Ai përktheu mjaft nga librat e kishës ortodokse për të dhënë besimtarve mundësinë të luteshin në gjuhën e tyre. Madje krijoi edhe një alfabet të veçantë me 52 shkronja. Kështu Dhaskal Todri ran kontradikta me të dy shtetit, cilët të parët nuk e lejonin Shqipen, ndërsa të dytët thoshin se Shqipja është një gjuhë që nuk e flet Krishti. Kështu që është ndaluar për të shkruetur dhe për të folur. Kalaj paske sjell zëllë Dhaskal? Nuk është kalaj. Janë shkronja, plumbi. Në fillim vitet 1800, Dhaskal Todri udhëtoi në Europë, ku shumë voskopojar, por edhe patriot të tjerë shqiptar, e ndihmuan të përgatiste shkronjat që do t'i shërbenin më pas për të shtypur dorëshkrimet në gjuhën shqipe. Pas disa vitesh, ai mori rrugën e kthimit për në qytetin e tij, ku nuk mbërriti dot kurr. Kështu që të bërë bashkë këta armiq, normalisht që jeta e tij do të ishte në rrezik, ashtu si kundër ndodhi rreth vitit 1805, kur ai u zhduk në rrethinat e monastirit. Dhaskal Todri u vra në moshën 75 vjeçare, në zonën e Resnjës, jo larg manastirit, në Maqedoninë e sotme. Por lufta e përgjakur ndaj gjuhës shqipe sapo kishte nisur. Në vitin 1827, Porta e Lartë merr një tjetër vendim kundër gjuhës shqipe. Këtë herë, sultani në bashkëpunim me Patrikanën e Stambollit vendos ndalimin e plot të shpërndarjes së materialeve në gjuhën shqipe në të gjithë territorin e perandorisë. Ky është i njëjti vit, 1827, kur edhe shumë materiale të lëna pas nga Dhaskal Todri u zhdukën. Sigurisht kjo nuk ishte e rastësishme. Është ideologu i parë i rilindjes kombëtare shqiptare, është nga humanistët, iluministët e jashtëzakonshëm shqiptar, por që ai me një letër enciklike që quhet për të pasurit ortodoks shqiptar në vitin 1824, ai u bëri thirrje të paktën atyre që ishin pjesë e besimit të tij fetar për të kthyer syt nga çështja e gjuhës, sidomos gjuhës shqipe dhe çështjes shqiptare. Ato kombe që mbeten në padije u shëmbëllejnë thjesht skëllëvërve. Këto vetëm atëherë do të mund të dalin nga gjendja e turpshme e mirimit të tyre, kur do të fillojnë të lirojnë gjuhën e tyre kombëtare. Mirë po kjo nuk fitohet ndryshe, veç se me shkronja të posaçme kombëtare. I lindur në Vithkuq, jo larg Korçës, Naum Veqilargji rininë e kaloi në Rumani, ku u zhvendos familja e tij. Në vitin 1844, botoi abetarin e parë shqipe. Pas një viti, duke patur parasysh ato kërkesa që kanë ardhur sidomos nga zona e Shqipërisë juglindore, ai u shpërgjigjur shqiptarëve, merri botimin e abetares, të cilën e solli në formatin e 48 faqeve, një abetar e cila në botimin e parë ishte me 8 faqe.
Dorë më dorë, kaloja betarja e Naum Veqilharqit. Idete Veqilharqit ishin ato të një ideologu të jashtëzakonshëm. Ajo vetëm botoi dy abetare, por gjithmonë i mshoi faktit se gjuha shqipe duhet të shkruaj me një alfabet të sajnë, të nxirreshin nga përdorimi fjalët e huaja, dhe ajo të pasurohej me ato më të vjetra, autoktone shqipe. Sigurisht të gjitha këto ide shkonin kundër projektit asimilues të Portës së Lartë dhe Patrikanës së Stambollit. Ashtu siç për Dhaskal Todrin, edhe për Naum Veqilharqin u projektua zhdukja. Ai u helmua dhe sipas të dhënave vdiq në një spital në Stamboll. Megjithatë, ende edhe sot nuk kemi një datë të saktë të vdekjes së tij. Kjo vjen nga elementë të ndryshëm. Për shembull, një nga elementet kryesorë që mendoj është se ai në momentet e fundit nuk do të ketë patur njerëj afër. Gjë e cila ka sjellë dhe një turbullim informacioni që ka mbritur prej Stambollit, më pas ka kaluar në Rumani, ka kaluar në Braila, ka ardhur një informacion në Korç. Pavarësisht mendimeve të ndryshme për vitin e zhdukjes, shumica e autorëve mendoi se Veqilharqi i mbylli syt në 1846-ën. E kjo jo e faktuar përmes dokumentave, por sepse në këtë vit nisën të humbin gjurmët e dëshmive të shkruara prej tij. Njëjtë si në rastin e Dhaskal Todrit, edhe shumë materiale të Naum Veqilharqit u zhdukën pa lënë gjurmë. Të gjithë këto forca nuk dëshironin as pak që të mësoj gjuha shqipe, sepse me mësimin e gjuhës shqipe, ose më sakt mësimi i gjuhës shqipe, me tekstet shqiptare, me historinë shqiptare, do të çonin në një zgjim të shqiptarëve, në rritjen e vetëdijes së tyre kombëtare, në një kohezion midis komuniteteve fetare të ndryshme, pra do të çonin edhe në krijimin e një shteti një ditë autonom dhe të pavarur. Duke goditur mësuesët, patriotët, rilindasit shqiptar në këtë drejtim, deri me vdekje, ata synuan ta frenonin këtë lëvizje. Ndaj në Serbi, në 1844 lind Naçer Tanja, apo plani për krijimin e Serbisë së Madhe. Në të njëjtin vit, në krahun tjetër, në krahun jugor, edhe Greqia zyrtarizon Megaliden, planin për krijimin e Greqisë së Madhe. Të dyja këto projekte do të realizoheshin në dëm të territoreve shqiptare, dhe po të dyja kishin djenin e Portës së Lartë. Sigurisht, për të realizuar, duhet të goditej vedia kombëtare shqiptarëve. E kjo mund të bëhej duke goditur arsimin. Pavarësisht zhdukjes së Dhaskal Todrit e Naum Veqilharqit, rilindja kombëtare tashmë kishte nisur rrugtimin që u mbështet fort tek figura si Derada, Kristoforidhi, Dora Distria, Zef Serembe, Abat Prengdoçi, Thimi Mitko, Zef Skiroi e kështu me radhë. Vlen për t'u përmendur fakti se shumica e tyre punonin e jetonin në vende të tjera, siç ishte Italia, ku arbëreshët patën një rol thelbësor. Ndërkohë në Shqipëri, në fundin e shekullit të 19, dëshmohet një realitet më shumë se i vështirë. Madje në këtë periudhë, bashkëpunimi mes fqinjve dhe Portës së Lartë identifikohet qartësisht edhe me dokumenta. Për viset shqiptare, në qofë se nga fundi shekullit 19, kemi diçka tek 1200 afërsisht shkolla në gjuhën turke me alfabetin arab, këto civile apo edhe të lidhura pranë objekteve fetare. Në rastin e shkollave greke kemi gati 1000, në rastin e shkollave serbe, bulgare dhe vlej janë vetëm 300. Pra kjo tregon dimensionimin e ndërhyrjes nëpërmjet arsimit dhe sigurisht që lidhet dhe me tolerancën që kishte nga Stambolli. Pra territori shqiptar ishte i tejmbushur me shkolla osmane, greke, serbe apo bulgare, të gjitha me leje nga Porta e Lartë. Ndërsa në gjuhën shqipe kishte vetëm ndonjë të tillë të fshehur, siç ishte ajo e Shirokës pranë Shkodrës, drejtuar nga Dom Zefashta, apo ajo e Trebickës në krahinën e Vakëfeve, mes Korçës e Kolonjës. Në planin gjeopolitik,
Serbia dhe Bullgaria kishin pas tyre mbështetjen e fortë të Rusisë, ndërsa Greqia ato të Britanikëve. Në këtë përplasje të madhe, të vetmit jetim ishin shqiptarët, që edhe në fundin e shekullit të 19 vazhdonin të mos identifikoheshin mbi baza etnike. Perandoria Osmane kishte sistemin e miletit për një periudhë të gjatë kohe, pra ajo identifikonte fen me kombësin. Shqiptarët konsideroheshin nëse ndiqnin kishën dhe shkollën greke për grek, për bulgar, për sërb, për turq, pjesa myslimane, dhe për latin, pjesa katolike e veriut. Pra mbi këtë bazë, në perandorinë osmane nuk kishte shqiptar. Nacionalizmi shqiptar pati si bosh të tij, nuk pati fen, pra siç e patën shtetet fqinj, Greqia dhe Serbia, por pati si bosh pikërisht ruajtjen dhe mësimin e gjuhës shqipe, shkrimin e saj dhe njëkohësisht traditat kombëtare, historinë e përbashkët që kishin kaluar në shekuj shqiptarët. Lidhja e Prizrenit në 1878 dhe krijimi i shoqërisë së Stambollit një vit më pas i dha lëvizjes kombëtare një hov dhe organizim rrinjësor. Arritja më e madhe në fund shekullin e 19 u shënua në vitin 1887, kur në Korçë, me mbështetjen e fortë të vëllezërve Frashëri dhe të gjithë mërgatës shqiptare, u hap ajo që njihet si shkolla e parë laike dhe me program plotësisht kombëtar, mësojtoria. Katër patriot korçar ishin gurë themeltar: Thimi Marko, Orhan Pojani, Jovan Kosturi dhe Mandi Tërpo, i cili dhuroi shtëpinë e tij, që u bë godina e mësojtores. Dëshira tonë u mbarua, shkolla shqipe u hap. Druri që vum në dhe këtu 2 vjet, sot lulëzoi dhe dha pemë të ëmbla, se dje u hap dhe u shkruan 35 djem në mësojtore. Por kjo ishte një shkollë e mirëfillt kombëtare, e theksoj dhe njëherë. Kjo nuk u hap nga institucionet fetare dhe me bazë motive fetare. Kjo u hap nga lëvizja kombëtare shqiptare dhe ka qenë jo një aksion momental, që në mënyrë të rastësishme u qelë në Korçë. Kjo ka qenë një aksion 2-3 vjeçar ku u angazhua gjithë lëvizja kombëtare. Dhe spoti dhe Osmani duhet ta kuptojnë se këtu bëhet mësimi shqip. Në të njëjtën kohë, në fund shekullin e 19 në Greqi, nisi një lëvizje e fortë që synonte të zgjonte Arvanitasit. Ajo prihej nga Anastas Kullurioti, i cili themeloi fletoren Zëri i Shqipërisë. Pako më pas, ai botoi abetaren shqip sipas të folurës në Greqi, duke u kthyer në mbrojtës si flakt i së drejtës së Arvanitasve për të ruajtur traditat, kulturën dhe gjuhën e tyre. Në punën e jashtëzakonshme që bëri mes Arvanitasve, disa thënie të Anastas Kulluriotit mbeten edhe sot e kësaj dite të famshme. Shumbi shqiptarësh fisnik vinin dhe ven akoma në Universitetin e Athinës, ku studiojnë në gjuhën greke dhe përhapin atë kudo, duke lënë më njën gjuhën e tyre amtare, me të cilën thithën qumshtin e partë jetës të tyre. Dhe shumë nga pasanikët e mëdhenj shqiptar i dhanë dorëhapur pasuritë e tyre për qëllime dhe vende të tjera, duke braktisur kështu dheun e tyre. Ai nuk i shprehu këto mendime me zë të ulët, por ato u botuan në shtypin e kohës, në zërin e shqiptarve, që ai vetë themeloi e që dilte në mënyrë periodike në Athinën e vitit 1879 e mëtej. Themi që gjuha shqipe lidhej atëherë në tërë Epirin e në tërë Greqin pothuaj. Në kohën e kryengritjes greke, të gjithë ushtarët e Greqisë flisnin shqip, të gjitha trimërit i bënin shqiptarët. Kjo njihet mirë në histori, dhe askush nuk mund ta përgjinjështroj. Po në të njëjtin vit, me hapjen e mësojtores shqipe në Korçë, në 1887, Anastas Kullurioti u helmua në Athinë. Ende edhe sot, ndaj tij mbahet një qëndrim armiqësor. Veprat nuk i përmenden dhe gjithçka që lidhet me të është shuar plotësisht. Në qytetin e Korçës, pas mësojtores u hap në 1891-shin, me kontributin e drejtë për drejtë të familjes Qiriazi, shkolla e Vashave, në të shërbyen mësuesit Grigor dhe Katerina Cilka, Kristo Dako, Thanasina, Polikseni Luarasi, Fanka Eftimiu,
e me radhë. Por për te entuziasmit sërish në form të nëndeshme, u përgatit një tjetër goditje e fort ndaj arsimit në gjuhën Shqipe. Në përpjekje për të goditur në zemër rilindjen kombëtare shqiptare, Forta e Lartë dhe Patrikana vendosën të zhdukin një ndër krerët kryesor të saj. Këtë herë, objektivu bë Pandeli Sotiri, kundër të cilit përdorën edhe vetë familjen e tij. Pandeli Sotiri vinte nga një shkollë e fortë dhe një edukim jashtëzakonshëm, siç ishte Universiteti i Vjenës, Fakulteti i Shkencave Mjekësore, ku ai kishte përfunduar shkollën, njëri i cili njinte disa gjuhë, dushi gjermanishte, frëngjishte, turqishte, po e po greqishte, dhe i gjendur në mes të aktivitetit të shqiptarëve të Stambollit, ku ai shkoi, u bë themelues i shoqërisë të shtypur shkollën e Shqip në 1879. Pandeli Sotiri ishte drejtues i revistës Dituria dhe drejtori i parë i mësimtores shqipe në Korçë. Shkrimet e tij u kthye në thirrje të drejtpërdrejta për ngritjen e vetdijes kombëtare, për të cilën punoi ngushtë me Sami Franshrin, Pashkovasën, Jani Vreton, Hasan Tasinin e mjaft të tjerë. Shpejt u kthye në një armik të përbetuar të qarqeve antishqiptare, që vendosën ta zhdukin me çdo kusht. Fundi i tij është tragjik. Për fundin e tij, të gjithë ata që flasin kanë një rus të përbashkët, që ati vdekja ju kurdis nga bashkëshortja greke, e cila ishte në shumë momente delsi mbesa një despoti grek, ose mbesa një jerarku të lartë të kishës greke, dhe ai, duke u nisur dhe nga shënimet që ka lënë Lucinaçi, thuhet se ai kishte tre fëmijë, por që të tre ata të ndikuar nga politika antishqiptare, o që ndorë nga rruga që kishte filluar të ndiqte Pandeli Sotiri. Këtë gjuhë që flasim, këtë zë të këndojmë, veç tonën ne ta qasim, të huajnë ta dëbojmë. Gjake zjarë edhe në betarin Shqipe. Patrikana greke vrau Pandeli Sotirin, mësonjësin e parë të shkollës sonë. Pasi armisuan me fëmijët, Pandeli Sotirin e vran, duke hedhur nga kati i tretë i shtëpisë së tij, në lagjen Beshiktash të Stambollit. Sikur të mos mjaftonte, kisha nuk lejoi që ai të prehej në varrezat e ortodoksëve. Kjo është arsyeja se pse sot e kësaj dite eshtrat e Pandeli Sotirit është e pamundur të gjenden. Zhvillimi i lëvizjes kombëtare, afrimi drejt finalizimit i synimeve të adetarëve shqiptar dhe gradualisht rënja e presionit të portës lartë për të mos lejuar asgjë, bëri që vendet fqinje me programe ekspansioniste, shoviniste, ndaj këtyre territoreve shqiptare, të rrisin dhunën e tyre. Dhe jo rastësisht, sigurisht me tolerancën e Osmanëve, gjatë gjithë periudhës, një shekullore që përmenda, është pikrisht Patrikana e Stambollit që mban flamurin për veprimtarinë e saj të likuidimit të adetarëve shqiptar të fushës arsimit e të kulturës. Sa më shumë organizoi rilindja kombëtare, aq më e fortë dhe ashpër bëhej goditja ndaj tyre. Pas zhdukjes së Dhaskal Todrit, Naum Veqilargjit, Anastas Kullyriotit dhe Pandeli Sotirit, objektiv u bë një tjetër drejtues i shkollave shqipe, madje një ndër më të rëndësishmit. Autoritetet Osmane dhe Patrikana shënjestruan një ndër figurat më të forta në betejen për gjuhën Shqipe, Koto Hoxhin. A i disa herë u burgos, u çkishërua, u kërcënua dhe rrah, por nuk u tërhoq. Me gjitha të edhe Koto Hoxhin e priste njëti fat si para arsit e ti. Një fat tragjik dhe vërtet, shumë i dhimshëm. Koto Hoxhi është babai, ose të themi një nga figurat e rëndësishme, ose babai i gjuhës shqipe, Karçik Kostantin Kristoforidit, që është rraur brutalisht deri në vdekje, dhe në momentin e fundit ai ka thënë dhe fjalët: "Ah, shkronja shqip, shkronja shqip." Në kujtimet e saj, Sevasti Qiriazi
kujton se si ajo u vesh si djal dhe i mbushi mendjen zyrtarit të lartë shqiptar të burgut në Stamboll, që ta lejonte të shihte Koto Hoxhin e burgosur. Përshkrimet e ruajtura prej saj janë drithëruese. Nisëm të zbresim në një labirint që kur nuk e kish parë dritën e diellit. Koridoret e ngushtë gjarë peronjës që shpinin drejt birucave i ngjisnin pëlhurës së merimangës. Ajri ishte i mbushur me lagështi të ftohtë sa më frangjarisi kockat. Një ndjenjë rënd ma kapullisi shpirtin. Edhe një të kthyer shkall dhe arritëm në një thellësi që as guxoj ta përmend. Rojtari çeli një deriçk dhe përpara më doli një pamje që më futi lemerin. Një rrip drite nga frëngjia e saj kthine të errët, më ndihmoi të dalloja një figurë të raskapitur, që nuk e shuaj dot, ish prej njeriu apo jo. Mbi një ploç që shërbente për shtrat Efron, që shtrir midis një grumbulli reckash, Kotoja. Ashtu si që ish përgjysëm i vdekur, bëri përpjekje të madhe për të ngritur. Unë bështet pas murit me roba të shqyra, me flok pa krehur e me mjekër të ngatruar që i arrinte deri tek gjoksi. Lot të nxehtë më rrodhën në përfaqe dhe i fola me zë të mbytur. I dashur At, kam ardhur të të them një fjalë ngushëllimi. Fara që mbolle po jep pemë të mira dhe shpirti yt rron në zemrën e popullit tënd. Vërtet thaj, atëherë vetëm trupin më pas kanë lidhur me hekura. Shpirtin e kam të lirë dhe asnjë tortur nuk më ndalon të thras. Jo, Shqipëria nuk do të humbas. Sipas dokumentave, pasi vuajti sërish burgun, Koto Hoxhi në gjendje të rënduar për shkak edhe të sëmundjes me kancer, në vitet e fundit të jetës u lirua. Megjithatë, ai vazhdoi të mësonte në fshehtësi fëmijëve të zonës gjuhën shqipe. Mësuesin e Petronini Luarasit, Çerqistopullit, Pandeli Sotirit, Jani Mingës, Shemsi Hajros e shumë brezave të patriotve, e vranë në mënyrë barbare. Një ditë në baçën e kishës, u vunë të arrajnë. E goditnë në vend të ligë, deri sa i vdiqë. Kur e përcuallën në për në varë, erdhen miq nga të katër anët e dheut. Pas i vdiqë dhe shoqja, në shtëpinë e tij mbetën vetëm një nip dhe dy mbesa. Sigurisht, kur një ecuri në rritje e një procesi nxjerr figura cilat për kundërshtarët janë pengesë dhe duhen eliminuar, rritet dhe numri i viktimave apo i martirëve në rastin konkret për rastin e gjuhës shqipe që përmendëm. Me një perandori osmane të dobësuar dhe me të gjithë fqinjet që kishin fituar pavarësinë, Shqipëria në fillim vitet 1900 u gjend e të rrequr gjithanësh nga interesat për të shkëputur copa prej territorit të saj. Vetdia kombëtare duhej mbytur dhe për ta bërë këtë, ashtu si më parë, goditjet më të forta u përqendruan tek arsimi. Në shtypin shqiptar, në pjesën më të madhe për mosën të gjitha rastet, faqet e gazetave rrethoheshin me shri të zi për të treguar që në zisi ato kishin jo vetëm në redaksit apo në shtypshkronjat e tyre, por një shenjë zije që duhet të përshkonte gjithë shqiptarët patriotë apo gjithë shqiptarët që banonin brenda Shqipërisë të katër vilajete të asaj kohe. Në 1902, Orhan Pojani, një ndër themeluesit e mësëntorëve së Korçës, internohet në Anadol. Të njëjtin fat, pati edhe patrioti dhe një ndër drejtuesit e mësëntorës, Nuçi Naçi, edhe ai u arrestua e Burgos. Në fund vitit 1903, dha shpirt arsimtari dhe veprimtari të çështjes kombëtare Said Najdeni. Zyrtarisht është thënë gjithmonë që ai vdiq nga tuberkulozi, por për shumë arsye është dyshuar se ai në fakt u helmua. Një vit e gjysmë më pas, në 1905, është rradha
e një tjetër mësuesi të gjuhës shqipe, Papa Kristo Negovanit. Edhe ta zem mudhën e mbar, me dashuri e vllazëri e dëshirë të vemi të ndjekim gjuhën tonë, të mos bëhemi të përqeshurit e botës, të shpërndar ndër deg të huaja, të mos punojmë më për të huajt, por për shtëpin tonë, ndë arra tona, ndë kopshte tona. Makar këto fjalë, të mos bijem poshtë, e të idhen tej, e të pemëzojnë, edhe të mbarojnë të gjitha si kundër dëshiroj unë dhe gjithë shqiptarët e thjeshtë. Edhe kombasit e mi, të lidhen me dashurie me bashkim, se dashuria edhe bashkimi bëjnë fuqin. U bëft o Zot, u bëft. Papa Kristo Negovani, një pjesë të shkollës se bëri në Athinë, por u detyrua ta braktiste si pasojë vdekjes së të atit, në 1894, u thoi drejt Rumanis, kura në kontakt me patriot të njohur, të cilët i mësuan të shkruan të gjuhën Shqipe. Pas ju vesh prift, a ju këthyë në fshatin e ti të lindjes në Negovan, sot mbetur në Greqi. Shtëpin e ktheu në shkollë Shqipe, ku mësoni shkrim e këndim, fëmijët nga e gjithë zona për rreth. Të njëjtën gjë, bëri edhe në kishën e fshatit, ku me shonte, vetëm në gjuhën Shqipe. Në roft para Shqipëria, u përhap të dituria, gjuza Shqip lulëzoft, vendi ynë u trashëgoft. Fariri, në fillim vitet 1900, realizon një sër veprash, përkthimesh, dhe nuk druhet i shpërndaj kudo, mes nxënësve të tij dhe banorëve të zonës. Papa Kristo Negovani, disa herë u kërcënua për aktivitetin e tij, të cilin megjithatë nuk e ndali, deri në vitin 1905, kur ishte vetëm 30 vjeç. Është një fshat çuditërisht shumë me afeksion ndaj programit të rilindasve, ndaj gjuhës shqipe, ndaj kultivimit të tyre, dhe jo rastësisht në këtë fshat, përveç Papa Kristot, që janë masakruar gati 40 ca fshatar nga andartët grek. Në 10 shkurt 1905, Papa Kristo Negovani meshoi sërish në gjuhën shqipe, pavarësisht se në kishën e fshatit atë ditë gjendej edhe peshkopi grek i Kosturit. Ky i fundit jo vetëm reagoi ashpër, por pas largimit projektoi zhdukjen e tij. Në 12 shkurt 1905, vetëm pas dy ditësh, fshati Negovan u rrethua nga andartët grek. Papa Kristo Negovani u masakrua me thika dhe sopata, së bashku me vëllain e tij. Të njëjtin fat patën edhe shumë banor të fshatit. Papa Kristo e vran, sra për të asnjë këmban, dhe malet e Shqipërisë dhe shpellat e Malësisë të rrasin nën e mban. Papa Kriston e vran, merë një gjakënë, thirë një pyjet aty pranë, dhe malet buqitënë, merë një gjakë thanë. Thirja e patriotit Loni Logori në gazetën Drita, që botohi në Sofje nga Shajin Kolonja, në faktu realizua vetëm një vit më pas. Qeta e Qerqiz dhe Bajotopullit ekzekutuan në prit dhe spotin e Korçës Foti, i cili si pasyre ishte përgjegjës për masakrën dhe i Papa Kriston e Govanit. Por, pavarësisht edhe kësaj përgjigje me armë të patriotëve shqiptar, masakrat ndaj mësuesve të gjuhës shqipe nuk u ndalën. Në vitin 1905, u vra mësuesi i parë i gjuhës shqipe në Vlorë, Musa Çakërri. Në 1906, andartët grek vran një ndër figurat themeltare të mësojtore së Korçës, Spiro Kosturin. Në 1908, u doqi gjallë mësuesi i njohur nga Mokra e Pogradecit, Gjok Shqiptari. Po kështu, u vra edhe mësuesi Pando Logori në derën e shkollës së Vashave në Korçë. Fillim shekulli 20 është i tejmbushur me krime të tilla makabre, që u zbutën për një kohë të shkurtër në 1908 me revolucionin e turqëve të rinj, apo Gjon Turqëve, siç u njohë gjerësisht. Në fillimin e shekullit, sidomos të vitin 1908, kryet revolucioni Gjon Turq, i cili u mbështet nga një shumicë e madhe e adhëtarëve shqiptar. U mbështet me arsye, apo më sakt, u mbështet duke marë premtime se kur të vini në fuqi, Gjon Turqit do të krijonin liri
deri në një autonomi shqiptarve. Pikërisht me revolucionin gjontur në 1905-ën, gjonturqit fillimisht bën disa lëshime. Një nga këto lëshime të politikës së gjonturqve ishte organizimi në tetor të vitit 1908 të Kongresit të Manastirit, apo siç njihet ndryshe, Kongresi i Alfabetit. Delegatë të shumë të morën pjesë në këtë kongres, me së cilëve figura si Fishta, Mjeda, Bajo e Qërqistopulli, Gurakuqi, Dom Nikol Kaçori, Hilmosi, Mitat Frashri, Gjergjir Jazi e shumë të tjerë. Pavarësisht diskutimeve disa ditore, komisioni ngritur posaçërisht për të diskutuar këtë çështje, nuk mundi të merrte një vendim përfundimtar. Pavarësisht kësaj, kongresi i dha fund kaosit, duke lënë në fuqi vetëm dy alfabet. Kjo do të zgjaste vetëm pak kohë, dhe ai do të mbetej vetëm një, i sotmi. Në çdo rast, frymën që shoqëroi këtë kongres e solli më së miri Dom Dremjeda me vargjet e tij. Ge, getosk, malësie, alia, janë një kom, mu das duron. Funde maj një ashtë Shqipnia, e një gjutë gjithë në bashkon. Por në 1908-ën, gjithashtu u lejua hapja e njësër shkollave shqipe dhe krijimi klubeve kulturore arsimore në mbar territoret shqiptare. Pra, kemi çeljen e disa shkollave shqipe që nga jugu e deri në territoret shqiptare të Kosovës dhe të zonave të tjera. Në vitin 1909, u mbajt Kongresi i Dibrës, e mpas, ai shumë i rëndësishëm i Elbasanit, ku vendose dhe hapja e normales së famshme. Por kjo liri ishte vetëm diçka e përkohshme, sepse gjonturqit shumë shpejt i ndryshuan qëndrimet e tyre. Një rast prapë që nuk është pa domethënie, është rasti i Kongresit Elbasanit. Dijej që ky kongres do të fliste vetëm për problemet e gjuhës shqipe, për shtrirjen e shkollave shqipe, për gjetjen e mjeteve, organizimin institucional të organizimit të zhvillimit të arsimit shqip dhe për ngritjen e normale së Elbasanit, shkollës mesme që do të nxirrte mësuesit e ardhshëm të gjuhës shqipe. Por pavarësisht këtyre pikave të rëndësishme që do të diskutoheshin, si shkak i presionit të fortë, dhunës dhe pengesave të ndryshme, në kongres morën pjesë vetëm 35 delegatë. Një shumicë nuk mundën dhe nuk u lejuan të mbërrinin. Gjonturqit jo vetëm rritën dozën e gërsis, por nisën të shfrytëzojnë grupimet të caktuara radikale për të kërkuar me çdo kusht shkrimin e shqipes me alfabetin arab. Madje, në mbështetje të kësaj kërkese, u organizuan edhe mitingje. Klerik patriot musliman që mendonin ndryshe, rriheshin apo torturoheshin. Një rast i tillë është ai i Tiranës i vitit 1909, kur Hafiz Ibrahim Dalliu, një ndër personalitetet më të njohura të kohës, u dhunua ashpër, e bashkë me të edhe Abdi Toptani, një ndër firmtarët e aktit të pavarësisë në vitin 1912. E këto nuk ishin rastet izoluara. Në këto raste, gjonturqit me ata që ju shkonin mbrapa vendas, që dinin se ç'bënin ose për ignorancë nuk dinin se ç'bënin, organizuan goditjen e anëtarëve shqiptar. Është rasti i Tiranës, konkretisht në kohën që përmenda, 1909, që dhunohen edhe klerik si Ibrahim Dalliu. Desha të theksoj pak reakcionin gjonturk, i cili mbasi bëri disa lëshime, më dhonë kaloi në një reakcion jashtëzakonisht të egër. Në këtë periudhë, qeveria gjonturke e thelloi për ndjekjen e mësuesve. Hafiz Ibrahim Dalliu, së bashku me Filipa Shikun e Murat Toptanin, hapën shkollat e para shqipe në Tiranë. Edhe kur ato mbyllën me dhunë nga Osmanët, ata vazhduan të organizonin kurse të fshehta. Në 1908-ën, ka shumë patriotëve Tiranës, me së cilëve Mahmud Fortuzin dhe Refik Toptanin, themeluan shoqatën Bashkimi. Vet Hafiz Ibrahim Dalliu ishte pjesë e trupës mësimore të normales së Elbasanit, me Aleksandër Gjuvanin, Sotir Pecin e Luish Gurakuqin. Kjo është arsyeja se përse ai dhe shumë të tjerë ran prej dhunës së shtyr nga gjonturqit. Disa prej nesh pa u gjyku
u poshtun me lloj-lloj poshtnimesh dhe u rrafën faqe botës. U dërguem në gjykatoren ushtarake të Elbasanit, ku u dënuam me nga 10 vjet burg të rand. Mizorit mbi ne u ban vetëm se ishim shqiptar. Hafizi Ibrahim Dalliu u lirua fal presionit të patriotëve shqiptar, që kulmoi me një fjalim të jashtëzakonshëm, të mbajtur në parlamentin Osman nga deputeti Hasan Prishtina dhe i mbështetur nga të gjithë deputetët e tjerë shqiptar. Rastet të tilla me shtytjen e John Turqve dhe disa njerëzve rreth tyre ndodhën thuajse gjithkund. Klerikun musliman Jonus Jakub Hoxha nga krahina e Lumës e detyruan të largohet dhe i dogjën shtëpinë. Një rast i njëjtë është ai i Hafiz Ali Korçës, një dietari i jashtëzakonshëm që si zhdallohet në këtë fotografi, mbante në dorë një tabel ku shkruhet Shqipëri, avdekje. Hafiz Aliut, usin për ta vrarë natë ditë po ja mbaj ngritur. Nuk e len as të flerë, por me kohë e pa kohë i trokëllasi në portë. Gurët por si breshëri flakërie në shtëpi. Për shkak se punonte me orë të tëra për alfabetin, me mikun e ti, Atë Gjergj Fishtën, shumë herë, Hafiz Ali Korça është përndjekur, kërcënuar, e goditur deri me gurë. Thoshin, ç'është ky hoxh që rri me Fishtën, në kullën atje në dritën e qiriut shkruajnë gjithë natën, se nuk arrinin të kuptonin para gati 100 vitesh se si mund të bashkëpunoj Fishta me një hoxh, ishte mentaliteti i kohës, por me këto ka punuar jashtëzakonisht. Këto për fe kishin shqiptarizmën, nuk ishin katolicizmin, muslimanizmin, ortodoksizmin e fe të tjera. Kjo ishte kryesore për të gjithë këto patriot. Fill që i lidhe përbashkëta është që ato sakrifikuan të gjithë familjet e veta. Kjo fotografi e jashtëzakonshme tregon mitingun e madh të alfabetit të mbajtur në Korçë në vitin 1910. Është përgjigja që patriotët shqiptar me në krye shoqatën Dituria i dhani desë John Turqve, që kërkonin të impononin shkruajtjen e Shqipes me shkronja arabe. Fjalet e patriotit Sami Pojani në këtë organizim masiv janë dëshmie drejt për drejt e realitetit të kohës. Ne kërkojmë të përdorim alfabetin kombëtar, dhe po të jetë nevoja, këta alfabet do të mbrojmë edhe me gjak. Por pavarësisht kësaj, John Turqit në sulmet e tyre, ndaj gjuhës Shqipe, shkuan edhe mëtej, njëjtë si të mëparshmit, objektivi tyre mbeti zhdukja. Me Petro Luarasin, jam njohur që kur ishte mësues në Katundin Bezhan, në shkollën greqishte. Ishim të dy djem, kësisoj zum një misi të ngusht, se i ndyeri ishte shpirt mirë dhe fort besnik dhe trim pa mas. Kishë një karakter të qëshuar dhe të ëmbël, me fjallën e ti e bënte çdo njëri të kënaqej. Dhe Spoti donte të vriste të gjithë shqiptarët e asaj kohe, si Petron me shok, që të mos përhapej gjua shqipe, dhe kështu Petro punonte më shumë natën se ditën. Petro Nini Luarasi, që prej vitit 1882, kur ishte fari i ri, u kthye në drejtuesin kryesor të lëvizjes për hapjen e shkollave shqipe. Ai ishte një ndër drejtorët e mësojtore së parë në Korçë, ndërkohë që hapi shkolla kudo në krahinën e kolonjës së Mutej. Plot 3 herë për veprimtarinë e ti u mallkua dhe çkishërua nga tre mitropolitë të ndryshëm të kishës greke. Ne nuk është se kemi thjesht vetëm martirë të gjuhës Shqipe, por ne kemi dhe një rast unikal në botë, si që mund tjetë mallkimi i gjuhës nga një institucion fetar. Gjuha Shqipe është mallkuar nga kisha greke në pjesën më të hedhshme të luftës së saj kundër gjuhës Shqipe, të cilat janë normalisht pjesë e një të kaluare, por kjo është realisht historia e Shqipërisë dhe historia e shkollës Shqipe. Sot mund të duket e pabesueshme, por veç Petro Nini Luarasit u mallkua edhe gjuha Shqipe. Mallkuar qofshin të gjithë ata që kërkojnë gjuhën Shqipe. Fort të përndetuar pritësërinë të Katundit Luaras, ju urojmë materisht dhe ju lajmërojmë se meqense Petrua nga Katundi Luaras u përlidh me shoqëri masone dhe protestante, dhe meqenëse që përndau predikime kundër krishterimit dhe libra të zhvetmuara, është i çkishëruar fëmijërisht. Nuk keni pra të drejtë ta kishëroni atë, as të bëni një mesh për fëmijët e tij, gjithsesa të pendohet dhe të kthehet nga udha e keqe që po ndjek. Petro Luarasi erdhi për qark katundeve të ndryshme të kazas së kolonjës,
duke u zotuar të themeloj shkollat shqipe, ku të mësohet gjoja gjua shqipe, e cila nuk është e qënë, cili do nga të krishterët që do të pranoj të olla nga i nemosuri Petro Luarasi dhe shokët e ti, a mësonjës shqiptar, a libra mason dhe protestant, qoftë mallkuar prej perëndisë gjithë pushtetshme, pas nëmën e 318 të tjerve, atë të kishës, e zënd kroma i Jeziut, mbet pas vdekjes i patretur dhe kotruf, dhe të mirë mos paft, as përpari mos bëft, gjersa të pendohet dhe të marrë ndjesën dhe përlarjen komunitare. I arrestuar dhe burgosur disa herë, Petro Nini Luarasi u thoi drejt Shteteve të Bashkuara, ku pati rol kryesor në themelimin e shoqërive Pellazgu, e më pas, Malli i Mëmëdheut, por edhe të gjithë lëvizjes shqiptare atje. Megjithatë, ai shpejtu kthye në vendin e tij, ku jo vetëm nuk u toroq, por i nisi hapjen e shkollave shqipe. Qëndrimet e tij i shprehu hapur edhe në median e kohës, siç në një shkrim të botuar në gazetën Kombi në vitin 1908. O burra të ndershëm shqiptar, kush me të olla, kush me dituri, kush me kra, le të sulemi për ndim të Mëmëdheut. Mos vini re fjalët e mjeshtruara të armiqve, mos besoni dinakrit e tradhtarve, mos dëgjoni mërmëritjet e frikacakve. Kjo kuleta e vogël shqiptare, le të zbrazet në katsekte nderit shqiptar. Bashkohuni vllazërisht, miqësoni, pajtoni, paqësoni. Një le të jetë qëllimi vetëm i juaj, dashuria e njërit me tjetrin për ndim të Mëmëdheut, me çdo mënyrë të ndershme. Në vitin 1909, ai u thoi drejt manastirit sërish për të hapur shkolla shqipe, e më pas në Negovan, ku vetëm pak vite më parë ishte masakruar Papa Kristo Negovani. Ai i rihapi shkollën, siç tregon edhe kjo fotografi e kohës. Petro Nini Luarasi në vitin 1910 merr pjesë në kongresin e dytë të manastirit. Një vit më pas, ai boton veprën e tij të jashtëzakonshme, mallkimi i shkronjave shqipe. Me një gjuhë të thjeshtë, të mbështetur në analizë dhe fakte të forta, ai tregon shqiptarëve se gjuha e tyre nuk është e mallkuar. Dhe nga krau tjetër, sfidon hapur Patrikanën dhe të tre mitropolitët që e kishin mallkuar. Priftëria patriarkike bëri vegël te qëllim të saj, fen, të cilën e tund si këmbor friksojnëse, kundër cili do shqiptari që dashuron shkronjat e ti, dhe që ta rëmbej më tepër në rrjetat e aforizmit e çkishërimit, duke i lënë vetëm një rrugës shpëtimi. Pendimin, do me thënë të mohuarit të gjuhës samtare shqipe dhe të kthyerit e ti në helenizm. Përse ndaloni shkrimin e këndimin e gjuhës son, kur tërë gjuhët e popujve jam pëlqyer prej Perëndis dhe të vlefshme për të përhapur me ato predikimin e Ungjillit. Në ërse Jezu Krishti me një opafro 2000 vjetësh, bëri nxënës vetëm grekët. Atëherë nga do të dëftehet hyjësia e tij në botë, apo nga 3 milion grekët? Ne shqiptarët dëshirojmë jo vetëm vëllezërit tan grek, por edhe të gjithë vëllezërit e botës. Por dëshirojmë dhe lutemi që të na dashurojnë edhe ata të tjerët neve. Kjo vepër e Petro Nini Luarasit tronditi portën e lartë, patriarkanën e Stambollit dhe Athinën zyrtare. Ndaj, ashtu siç me të gjithë mësuesit e tjerë, edhe për të u vendos të zhdukej. Mund të kujtojmë Petro Nini Luarasin, një figurë emblematike, një misionar i shenjtë i përhapjes së gjuhës shqipe, që nuk u përkul në asnjë moment. Ai u përndoq, u çkishërua nga mitropolitët, ai dhe familja e tija, u përpoqën ta izolojnë dhe derisa u helmuan vitin 1911. Në 17 gusht 1911, Petro Nini Luarasi helmohet në Ersek. Sipas të dhënave, ai dha shpirt vetëm pak më pas, po atë ditë, në një fshat i larg qytetit, në Gostivisht. Të nesërmen, ceremonia mortore u organizua në fshatin e tij të lindjes në Luaras, ku mbritën edhe ushtarët osman, të cilët madje kërkuan t'i djegin edhe trupin me gëlqere për shkak të kolerës. Sigurisht, banorët nuk i lejuan, madje i detyruan të largohen. Kemi urdhër të djegim kufamën me gëlqere. Dhe na lini t'i bëjmë derë t'i përkasin mësuesit ton. Për ju ish koler, për ne ish dhe mbetet lisë që nuk rëzohet. Edhe
Dhe pse në 28 nëntor 1912, Shqipëria shpalli pavarësinë, projektet për të shkëputur pjesë të tjera të territorit nuk u ndalën. E po kështu me to, as masakra ndaj mësuesve të shkollave shqipe. Një e tillë, ndër më rëndësishmet, ndodhi në vitin 1914 në qytetin e Korçës. Andartë aty në lagjen ku banonin vlejat dhe kishin marrë priftin e tyre, Papa Lambro Ballamaçi me të vëllain e tij Sotirin. I kishin shpën për jashtë të qytetit, i kishin therrur me thikë dhe zorët ua kishin shpërndar. Papa Lambro Ballamaçi ishte një luftëtar i fortë i çështjes shqiptare. Grati detyruan të tregonin të hollat dhe u morën çfarëdo që kishin nga gjërat e arta e të argjenta. Kjo fotografi tregon familjare banor të qytetit të Korçës, duke vajtuar në vitin 1914, mbi trupin e priftit patriot vle, Papa Lambro Ballamaçi, i cili shtëpinë e tij e kishte kthyer në shkollë. Aq e madhe ishte urrejtja, sa trupi i tij dhe të vëllait u masakruan plotësisht me thika dhe sopata. Në vitin 1912, u vra mësuesi Kadri Gjata nga Libohova. Në 1913, për shkak të presionit dhe përndjekjes, patrioti Thoma Papapano, që kishte çelur shkollën e parë me emrin Liria në Gjirokastër, u detyrua të largohet, ndërsa shkolla u mbyll nga ushtria greke. Në 1915, u vra mësuesi Hoxh Hasan Moglica nga krahina e Okshtunit në Dibër. Sipas të dhënave, ai u torturua dhe mpas u varrosi gjallë ende pa i dalë shpirti. Në 1917, u masakrua prifti mësues dhe komandant qete, Ac Stathmelani, të cilit ju pre edhe koka. Shiko, unë do të citoj, kam këtu një citat nga Sami Frashëri. Nuk mund të ketë Shqipëri, thot ai, pa shqiptar. Nuk mund të ketë shqiptar pa gjuhën shqipe. Nuk mund të ketë gjuhë shqipe pa shkolla shqipe. Me aq sa jam përpikur të lexoj, nuk e di se çfarë gjuhë do flisnim sot, edhe nuk e di se si do ishim regjistruar në gjendje civile, me çfarë komësie, nëse ne nuk do kishim punëtorë dëshuar të shkollës shqipe dhe të gjuhës shqipe. Pra, shqiptar, çdo fes që t'jini, gege tosk, malësie qyteta, gjuhën tuaj kur mos ta lini, mos ta lini sa t'jetë jeta. Kemi ende shumë vepra të këtyre martirëve të gjuhës shqipe, të cilat ende nuk janë treguar, kanë mbetur në hije, apo nuk dihet se ku ndodhen. Sot është koha për t'u dhënë atë vend që vërtet meritojnë, duke i sjellë në botime të reja, në botime cilësore, përmbledhëse, që sigurisht as nuk duhet të krahasohen me veprat komerciale që sot gjenden në shumicë të reklamuara në median shqiptare. Pa diskutim, ka shumë e shumë të tjerë të cilët është e pamundur t'i rendisësh në një dokumentar të vetëm. Jo thjesht ata që janë vrarë masakruar, por edhe shumë mësuese patriot të cilët dhanë gjithçka kishin. Ata janë të gjithë pjesë e kësaj historie të jashtëzakonshme, kësaj historie përmes të cilës u ruajt gjuha e shenjtë shqipe. Për Gjumë Shqiptare, Marin Memo.